Kryeministri Edi Rama edhe një herë cilësoi ndërhyrjen në pushtetin ekzekutiv, vendimin e gjykatës posaçme për të pezulluar numrin 2 të qeverisë Belinda Balluku. Rama shfrytëzoi podcastin e përjavshëm për të vënë në dukje se ankimimi i tij në gjykatën kushtetuese nuk është një betejë politike. Por është një betejë institucionale, një betejë themelore për mbrojtjen e kufive mes pushteteve dhe për mos lejimin e marrjes kompetencave ekskluzive të kryeministrit, qeverisë, të parlamentit nga një prokuror dhe një gjykatës. Një precedent kërcënues për demokracinë në kuptimin më të drejtpërdrejtë fjalës dhe krejt i panjohur në Europë dhe në krejt botën demokratike. Ky veprim që de jure quhet pezullim, por de facto është nënshtrim brutal i ekzekutivit, sjell për ditë pasoja pas pasojash. Për të mbështetur tezën se vendimi i SPAK-ut dhe gjykatës posaçme për pezullimin e zëvendës kryeministres dhe ministres së infrastrukturës Belinda Balluku sjell pasoja në punën e qeverisë, Rama solli shembullin e Keshit dhe autoritetit rrugor shqiptar, drejtuesit e të cilëve ndodhen arrest shtëpie me vendim po të gjykatës posaçme. Pasoja është se lihen pa kokë edhe 2 institucione tjera kyçe për vendin, të cilat mbulojnë infrastrukturën kombëtare të rrugëve dhe infrastrukturën kombëtare të energjisë. Mirëpo, pse kjo pasojë tani është e lidhur drejt për drejt me pezullimin? Dhe pse kjo pasojë tani bëhet e pariparueshme? Për sa kohë, pezullimi jo vetëm antidemokratik, po dhe alogjik i një antarit kabinetit e bën pamundur zëvendësimin e tyre. Pasi ligji nuk ja jep askujt tjetër përveç autoritetit ekskluziv të ministrit edhe drejtën e këtyre emërtesave. Zëvendës kryeministrja Belinda Balluku është marrë pandehur nga SPAK me akuzën e shkeljes së barazisë në tendera dhe ndaj saj është vendosur si mas sigurie pezullimin nga detyra. Vetë kryeministri Edi Rama i është drejtuar gjykatës kushtetuese duke kërkuar shfuqizimin e kësaj mase, çështje të cilën kushtetuesja do ta shqyrtojë në datën 12 dhjetor.